pe televizoare, lui! Lui se bagi, uite că-ți rampă ta, stai creu, tic! Ce-ai tăc și ră, doiacă? Ha? Ce-ai tăc și ră, pățămână ei? Ciuș! Lecă-i, lecă-i să te las, mamă, hai să stă că până fără! Ce-a bat lua, King? Ai gălă, doamne, mua? Păi, am tăc și ră de manechen în televizor, manechen! Cu ce stai? Hai, poți mi-ați și lua pe ta, băi, că știu sigur quiz! Haide! Ivagă! Yes! Hunen normale! Cred că ca normale doi! Goin normale amo! Ia fut ca her cat, fă-l pali dhe shum! Yes! Maimun nuk është! As gëri! I ko veshte më lej! Mat më lej se kryet e ko vesht! Ja me shta vesht ma pështile kredoj! Qysh me ta kom pështil? As pedina? I qa piqin? A, pedi, pedi. Mo doj, mo se kjo është bullizëm, mo. Jemre më smaluj ti mu eksperti të më smaluj shovenizmin e lelinizmin. E qka i bje këto shovenizmi, lelinizmi? Qa i bje? Ja, zdi me shpere stretin i këna po lojme që është se zdi, zdi qa i bje na ja. A, loj e zvicera? Oj, mestra ka morë për kësë. A ne më sëmë hajde me nëj kërtë shka të vintë! Hajde me nëj një të mirë, shka menë të muja autocetër në një tri! Ti e ti që hajve shkjera të rejemon? E di, e di. Ka qitë do që tash, se e ki kolionën, e ki zhegën, vera i spot s'ka! Kallësh, kallësh, më sëmë hajde si i zhijem atë! I ka qitë do kjerë vetë këshitë, vetë i gra, të marume për kolionëa, ti vesh e shtresh, edhe rrim Facebook, edhe e këshyrë, manekjene në shabishit! E ku i mësove doj ti këto kjera të reja? Ku i mësove? Mare me strejtë e kësh bre! Me strejtë e kësh bre! Tipi tri që shtë! Me gjesht për qilke dherën! Me pull për leske! Shekullit në nëmlejt me këta shjefësa! Që ka shjefësit si shtafë të gjerë? Kër të shtishën gjepë, ti shkyo për merkat! Tashtë! Ja, mërë tashtë! Tashtë! Rrababa o ishin doj tri! Plus, klima e re, asë mos më nije me teknologjin ma të re. E më të lëshua të së kërë fejën i flakve të halës. Me të shëllue, me t'i prish vesh. A di shamë o nëngjën? Ajde. Me hyp halën to, garantë të të këkallë i prish se së po nije ka. Jëm të bo kënk një shpitje atmosferë ferike! Qa e bjen kjo atmosferë ferike? Ja s'di me s'di me t'kallë du qka jëm të bo! Ajde! Ashtë hala që të? Jo, dollë në bërë dollë! To lo, bazen të shta? Jo, bre dollë, vesh në bërë dollë, shë në bërë të vetë! Aha, a kini kjep? Qysh a kina kjep? Kjep, a kini kjep? Po qka a kina kjep? Uaj, huder e shkupit! Kjep që hahet për lipi! A, qep, për tute! Për dhe kjep! Po, pëse që për të vynë? Nëma e bukurisur duhe, e me alil me komën me krype kjep! Po, dhe mi e komër e dhët me shua ta që ishë me krype kjep? E pëse se që ishe ti për lufte halën, kërë për të duhe, për ja lu ishe qera pak me ufër? Qa ka hikje halë të ju hajë me dhëtë hajë? 700 shpirët e kish pos halët e ju! A ti për që që ka rrejnë ere popa jetëve! Gorilla, qeni pjak! Në bërë, e veti tha, sa është të hati? Kje tha shtot! Ja për i kaj, a i e sigurët? Kja për dhe? Ja e për më droke që si e sigurët e lova nejke që më bo shtot e një minut! Ah, ti ka hi! Na e re ka mojt 35 minuta! Asë Ronaldo në këmot ma shumë! Gorilla të ka rejnë, unë të ka shkatra muë! Me kohë si ti për mytë në gjumë se lo! Ja, hajde ti! Ku me orë? Hajde mytë ti! Ja, fillë më! Këllë më! Bye bye!